Doktorët bëjnë zbulimin tronditës. Kjo procedurë dentare shkakton kancer në 97% të rasteve. Pavarësisht se shumë para janë investuar në hulumtimin e trajtimeve, sëmundjet kronike si skleroza, kanceri dhe artriti janë bërë gjithmonë dhe më popullore në mbarbotën. Pothuajse 100 vjet më parë, një doktor dhe një shkencëtar kanë bërë një zbulim tronditës rreth një procedure dentare të njohur si kanali rënjor. Por çfarë është kanali rënjor? Përafërsisht, 40.000 amerikanë ndërmarrin procedurën e kanalit rënjësor në bazë ditore. Në fakt, një dhëm mund të bëhet një mjedis ideal për bakteret e dëmshme të cilat mund të rjedhin më vonë në gjak. Lajmi keq është se edhe pse janë toksike, këto dhëm mund të duken mjaft normal. Për këtë arsye, ky problem është vështirë të gjurmohet që nga burimi, pothuajse 100 vjet më parë. Dr. Price paralajmëroi për rreziqet shëndetësore të trajtimeve të kanalit rënjësor. Ai udhëtoi në të gjithë botën për të studiuar dhëmbët, dietat dhe eshtrat e popullsive vendase që nuk hëngrën ushqimet moderne. Në vitin 1900, ai shëronte infeksionet e kanalit të rënjëve të përsëritura dhe zbuloi se infeksionet e dhëmbëve të rënjosura nuk u trajtuan. Kjo është arsyeja pse Dr. Price arriti në përfundimin se një dhëmb i rënjosur ishte pothuajse i pamundur të sterilizohej. Ai gjithashtu gjeti se dhëmbët me kanale rënjësore mund të jenë faktori kryesor i sëmundjeve të ndryshme kronike. Me 16 bakteret primare që kontribuojnë në shumicën e sëmundjeve të qarkullimit të gjakut dhe të zemrës. Plus, dhëmbët me kanale rënjore ishin gjithashtu të lidhura me sistemin nervor, sëmundjet e përbashkëta dhe të trurit. Dhëmbët kanë një rjet kompleks mikrokanalesh që mund të bëhen një mjedis perfekt për bakteret e dëmshme pas kryerjes së një procedure kanali rënjësor. Kjo është arsyeja pse ajo është shkaku themelor i kushteve të ndryshme kronike.